Amaneti i fundit. Dy lule për X3. O beja vrap. O i riu nga Fieri. A në thonë. Vrap tani. O, ky Gloku është pis për o. Sa ka qesh ky. Sa ka qesh keshi tani. Amaneti i fundit. O, me rëp. O, ku na ka përpjek Zoti ne me do njerëz, po ky babanja i mbledh gjithë budallëjt. I fut këtu me rëp shtëpi. Po po ku bote live serioz tani. Fuse tegon. Si ka emrin ai? Tegu i riu nga Laurenti. Fieri. Tego dhe Laurenti. Tego, Laurenti edhe ajo e shnosha. Oriana. Oriana, edhe serioz, babana ishte gjykatës. E ki baj meme dy budallëjt, gjykaci edhe Oriana, se di si ja kishin bu. O, Po çfarë bësh ti o në babana. për ta marrëm. o, rëp të motra. Qa do E bëj ka babana? myt Gloku, amaneti i fundit, dy lule për X3. O, Zot. O, Shqyqyr më me rëp shtëpi i natë tu qesh në TikTok, se veç kena ngju halle me rëp shtëpi. Po Fabio, notën vllai. Qa ke vë? U zgjua be. Po të flasim me radhë, po folën të katër prej Edhe ky e ka të keqe se kur zgjohet me nerva Fabio, e kupton? Nga qeta, o king është. Jo, më hëngër kos. Lajmi i fundit për të i riu nga dy kolumbiane. A e ki pa, Glok. a e ki pa kur ju thot, a e ki pa kur ju thot komentuesve se i hyna i natë live ishte me një dy Hello. pastruse. Një dy me, as pastruse si merr dot, a ishte në krevat, Aha. një dy. Edhe thotë, rri ti vllai, rri, unë ja me dy copa, kupton. Me rob shtëpie, me t'i pru për pastruse, thu dilni jashtë. Dilni jashtë. Vetëm mall pi ai tipi. Mall. Ai pin ai ku di që unë po pi çik të rozë, thotë i not. Se që ishte e roza? Është ajo kokaina rozë. Po, si, harrova si quhet ajo. Është krokodili, krokodili. Po, kolumbian ashtu pin gjithë. Krokodil, tu pi krokodil. Edhe këtu ashtu tuz, se si quhet, edhe këtu ashtu pin. Ore, po më Ashtu vërtet çfarë quhet. ka thirrur unë herë kam qenë në Shqipëri në ajo roza, valla thashë, ata thoshin është mall, është mall, o valla, është mall, më thoshin o valla. E pim në Ajo mori kari, është- mall ishte. Ajo është më e keqja apo çfarë do. O Albion. E, Qa është ajo, ve? E si roza ajo. S'ke çfarë do fare. E dielli këtë moment jam me ca kolumbian. Me i shtëpi këtu, këta ca shokët e mi, kat Unë e kam pirë, ti, nuk e ndroj. O më pite njoni ashtu, Nuk po folet çfarë ju. do ato ashtu. Ato kur pin ashtu shkojnë të njek. Unë e kam pirën time, se ndroj. E, ajo jote s'ka të pagut më thotë, vetëm ajo do të dish me e pi. O vlla. O Fabio, gurat, o Fabio, gurat i hup në dhejat veqin. Ja vashë? Po ra, mos abuzok shumë rëndë që me ato. Po, vlla, qko, ja vashë me burë. Ka lezet me pirë, më? Ka lezet, më vërtet me e pi o vashë, me pi e shumë. Asaj si asgjë do fund. Po kur bie atë rri 50 zgjuar ato, çfarë ta vesh? Ja, më sa më dash me flet gjumë, fle më rehat fle me ato. E di që fle. Po ky s'fle valla. Po s'fle është çfarë do bëj ai? Kërko Kozaku, thy Kozaku të fala bëj riu nga A do Fieri. bëj avere për se Ama vjen me dy lule dhe Kozaku. Keme ne bërë. Thy Vlla, njerëzit ma të duan 100 gram bukë, duan pi i peshe. Unë e pi e shijoj vlla, unë pa më lënë një se unë s'pi rresht njëna me tjetër. Thuni Kozaku ta E mbas manet njëve. dy lule. Gjithë më thonë që duro. Du thonë e pi për qefe, se pi për hallë. Që në di që si del fundi asaj. S'ka fund më vëlla, ç'a fund? Ma qa me pjeshu del zemra vendi, thonë. S'ka fund ajo vëlla, derisa të plasësh. Qa thonë? O kena qeshë, zot bone mirë. Nuk kam pas pishë e shumë që s'di me na lu, o shok. Sa, sa e maroj lu, po ti o shok, Ai, buk, ajo të e pi për qef, ajo të për për hall. Po s'ka kontroll ajo Olca, që mos e fut kot. Ka Jo, jo. kontroll, vëlla, ka, Unë po e po kam ti me është me... kontroll, vëlla. O, o, ti babale, di si është muhabeti, çdo lloj gjëje, nuk pihet me njerëz që ulen poshtë tavolinës, me njerëz që bëjnë fiksime, a kupton? Vëlla, Gjo, bidoni s'para Shpifi, të në vëlla, fiksime. ka shpifi. Janë kush bën shpjetë, Ke sa dush, jo ke sa dush, po bidoni e di kur gjë ç'a ndodh. Kur pi shumë mall me hund që vazhdon e pi e pi atëherë fillon të kapin paranoja. Edhe kalon një bidon pastaj njerëz, s'ta kuptosh. Ora bidonin e pi për qef, vëlla, po duhet me ditë me e pi, O është. vlla, dhe i herë. Kur pi me hund që pi shumë, vazhdon e pi për ditë e për ditë e për ditë, fillon të kapin paranoja. Ne t'ja fut, Kur vazhdon pastaj që pi bidon, t'ja aty fut të kapin kokën, paranoja. t'ja fut Ora kokën. bidoni, o fa babale, bidoni është puna se bidoni s'ka fund, vëlla. Bidonin e pive ti tani. Ajo do çdo 10 minuta, vëlla, po po ti po të dosh me e pi, Qa e çdo pi. vjetë, po shikoj tjerë, të çdo një minutë, ore, qa çdo Po e pi, rri për qef, bo muhabet, shef në i gjë, po po e pi, po e pate me e ke malli ti vëlla, nuk ja del dot me Ja, sjell vëlla, nga mu mu Kolumbia. ma shpifi, më vëlla. Unë si duroj dot, vëlla, vetëm aty. Jo e drejtë se plasët. Vlla, unë kam parë dhe njerëz që kërkoshin lushin të kafetarin e pokerit, ato hi binde hi Vëlla, mos cigare, u që bën binde. mërë, se kam Po pa njerëz që brother, më qetë di në unë që është për ata që kanë lek, Kesa vëlla, dush se i bëhen bidoni paranoja dhe na bë bidoni, re, e kupton? Po zakonisht fillon ma nga për natë hunda, katër se hunda të herë. bën keq, bën shumë keq, A hunda të qo, bën shumë keq të kur bën doli paranoja. jashtë kontrollit, ajo mos e fut më në gojë. S'bohet fjalë. Po vëlla, e disa çuna kam kam pa unë Fabio që kanë shit gjithçka vëlla. E di më vëlla, kemi shok të tillë Pa që pa të ardhë njëri Fabio nga Anglia, e i Fabio kishte ble 11 kate pallat. A e në gjo? po. Fillim jetonte në kat 11 ai. Edhe vazhdoi të zbrit. Shiti kat Me radhë, pije. Shiti kat pije, shiti kat pije, derisa shkoi në garazhdet. I ngelo vetëm garazhdet. Pastaj në fund fare shiti dhe garazhdet, kishte marrë shtëpi me qira nga ato të vetat ai. Kishte shitë edhe garazhdet, në fund fare i ngeli makina për jashtë. S'kishte shku me parku. Besoj, apo besoj, di e bu. Kanë qenë Shiti dhe makinën ngelin këmbë. Ore ishin i të gjitha, ai iku pra për Anglia. Erdhi erdhi bilioner nga Anglia, u shkri në Shqipëri për nga një vit e gjysmë dy vjet. Kaq i ka zgjat, një vit e Oh. gjysmë dy vjet. E iku për Angli.